sot jetojmë në atë farë botën ku informacioni ka peshë të madhe, por edhe keq informacioni ka dëm të madhe. Këtë rast, sa ndëshkohet në Kosovë nëse dikush bën një keq informim? Çështja është që... Dhe a do të ndëshkohet nëse jep dikush një keq informim? Problematike është që në Kosovë, shumica në rasteve, këto shpërndahen në faqe të ndryshme pa adresë, kuptimin që nuk është një portal i regjistruar në agjencionin e regjistrimit bizneseve, nuk është antar i KMSHK-s dhe ti nuk e di se kush qëndron prapa asaj, ose janë faqe të tilla të Facebook-ut që prapë ti nuk e ke idenë se kush mund të jetë prapa asaj, që i bie është vështirë ta ndeçësh penalisht përderisa nuk ka adresë. Përndryshe, në rastin e nëse ka diçka e cila publikohet nga dikush që ne e dim se kush është, atëre kemi mundësin që për shpifje, për shembull, të ndiqet, duhet të shkojnë në procedura gjyqësore dhe pastaj mund vijë edhe deri te dënimi i dikujt i cili ka bërë një shpifje. Ose kemi raste kur është keq përdorur edhe media sociale dhe është përdorur për të fyer tjetrin, për të sulmuar tjetrin ose për të kërcënuar tjetrin, dhe kemi pas raste kur policia ka trokitur në dyert e qytetarëve të Kosovës sepse e kanë kërcënuar një person caktuar. Natyrisht se unë do doja që reagimi institucional edhe i policisë në këtë rast të ishte jo vetëm në rastet kur kërcënimi është kundrejt një politikani ose një personi me përgjegjësi të madhe ndoshta në shoqëri, po tjetër edhe për shembull ndaj gazetarëve.